Nga që? Urdhno. Tundja tjetra. Urdhnoni, urdhnoni. Më falni, a ka mundësi me më dhënë pak veglat e rrojës? Urdhno, se veglat e rrojës janë shumë. Ça doni ju? Doni sapunin? Jo. Doni furçën? Jo. Po ça doni? Unë dua ato që të rruajnë. Atë pra, atë tek unë. Eh. Ha, si e quni të thuje? Ha, më thuje, thuje fjalën. Tek unë, brz, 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 si Më quhet? falni, më duket që po bëni shaka me mua. Jo, jo, po dua ta dim nga goja jote si thuhet ajo fjalë. Ajo quhet makinë. Urdhno? Makinë. Me kë? Po. S'kam, e me pas nuk t'jap gjë. Gaço! Po. Iku dhjeta, Iku dhjeta, iku, iku dhjeta. Po, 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 s'ka bëjmë bashkë. Hajde, urdhno, urdhno. Tunja tjetani. Tjetra, tjetra. A ka mundësi të më ktheni pak makinën e mishit? Si? Thuje një herë duhet shumë. Tash, makinën e mishit desha pak. Makinën! Makinën! Ta marrish, ta marrish, ta marrish. Gaço! Jepi jo vetëm të vetëm, po dhe tonën. Pa tjetër, pa Të tjetër. grimish për të gjithë mahallën. Faleminderit. E tha dhe dhjetën të moshet ligët babi. Makinën, ta japim ne. Ti pret kot, me kë, hik kur dush. Më falni, por kjo është dialektalizëm. Po edhe që ka, patron. Urdhro! Ha, më Urdhro, më fal. A ka mundësi të qep një dy gjëra të vogla në makinën tënde? Urdhro? Thash, a ka mundësi të qep një dy gjëra të vogla në makinën tënde? Në makinën Prit me se e në provë, një herë thu makinën, një herë makinën. Thuaj saktë do dush, si është punë. Po s'ka rëndësi o gaqo se me kë se me që punë. Ka rëndësi shumë, se do të dhjetë e gocës për prej durësh. Si pas rëndësi, thuaj e mirë. Me kë po me që? Po tani saktë, Ha. unë e di se i thonë mashinë. Si? Na dul shëje ime. Ku shkon? Ne po. A, kjo është barbarizëm. Po çon barbarizëm ne po kemi këtë. Po, po, ore. Unë e kam tim shoq trenist. E di si i thonë? Mashinist treni. Do me thënë mashinë, mashinist. E, no? Jo, po, Jo, mos na bëj, mos na Gaço, iku dhjeta, Po, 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 Gaço. po, po, iku dhjeta si. Po, Gaço, Gaço. Ik me gjyshe, po tani ik me gjyshe. Po do shumë. Urdhno. Mos mos u lodhni se gjeta unë. Ha, ma, ma, ç'a gjë? Ja kam marrë fjalorin. Po, ha, më lexoje, më lexoje fjalorin. Ha, Në fjalor thuhet makinë. Ba, ba, iku dhjeta, Gaço! Ja, po, po. U dogjëm, pa hala sa ka dalë flaka mirë, po prit. Shiko, shiko, të lutem shumë. Kthej edhe një herë në fund fare. Pse? Faqen e fundit. Se ka ndonjë gabimesh, mos e ka gabime. Ha, Ja çfarë thot këtu? ha. Nuk duhet luftuar për dhjetën, por për jetën. Bo. Ja një kohë jemi nevojshëm shumë. Më fal ti, Po, no. Gaço, veglet e rrojës nuk po më jep. Tunja tjeta. Tunja tjetër, që tunja tjetër, hik more, mjera doli nga dorët dhjeta, ti thu tunja tjetër. Hajde, gëz babi, s'ka më.